Mirë, Zoti Basha gjatë fjalës ti tha se do t'i mshohet fort kërkesave të parashtruara prej kohësh nga ana e Partisë Demokratike, nga ana e Zotit Basha, për listat hapura, për votim elektronik, për gjithashtu edhe për votën e diasporës. Ka gjasa që gjitha këto pika të rëndësishme që janë le themi themeli, shtylla kurizore, reformës zgjedhore, do të pranohen nga majoranca? Paktën në këto pika, ka diçka që le themi nuk do të pranohet nga majoranca? Realisht si propozime, tani për te kritikës dhe qëndrimit Zotit Basha, si propozime, janë propozime realisht dyra përsa i përket reformës zgjedhore të ardhme dhe proceset zgjedhore, sepse votimi elektronik është shumë rëndësishëm, po pra, tjetër vota... Po e nisë kështu duke thënë, nëse do t'jenë dakord për këto pika, çfarë do t'a bëj Zotin Ramaj që të mos, le themi, bashkëpunoj për reformën zgjedhore me Zotin Basha? Çfarë mund t'a bëj? Në fund mund dalin një kleqë, si që kujtoni rastin e famshëm të rekomandimit 88 për Komisionin e Venecias, që u bën një debat i madh në pasur dëshë dërhyrje akordin në kontarve, a i sa shkuan dhe me mesaje personale të në kontarve dhe ambasadorve për deputet të të votuar reformën e drejtësisë. Aktualisht, kushtet që një tryezë bipartizane të zhvillohet me spalmë për reformën zgjedhore nuk janë aq të vështira. Por, u them që mundësinë Zoti Rama për ta bërë reformën zgjedhore edhe pa konsensusin e Zotit Basha si përfaqësues i Partisë Demokratike apo opozitës tërësin, vetëm për të parë. Pa, ma, e mira do ishte që ti ishte gjithashtu edhe Zoti Basha, pjesë e reformës zgjedhore. Siç e the, edhe ndoshta me disa raste me shtytjen edhe me kërkesën e ndërkombëtarëve në këtë pjesë. Po unë do pyes cila do të jetë, cila në kushte të tilla, nëse do e marrim si të mirëqen, se Zoti Rama, pra majoranca do të bashkunoj me Zotin Basha, me partitë vogla e tjerë e tjerë, cila do të jetë ajo pikë që do ta ndaj nga Zoti Basha? Se le themi që majoranca gjithashtu ka rënë dakord në parim për listat hapura, për të hapur rrugë një gare të lirë për votimin elektronik, i cili është eksperimentuar në fakt në zgjedhjet e fundit, por gjithashtu edhe në parim dakord për votën e diasporës, cila do të jetë ajo pikë që do të ndaj, apo është herët për të parashikuar diçka të tillë? Jemi realisht edhe herët për forcat të cila mund të jetë pika që mund të sjellë për çarjen e spalmëve, por realisht unë, si që shoh, mënyrën se si mund të vazhdojë gjithë reforma zgjedhore, shanset dhe skenaret janë zhytë. Por, duke hequr skenarin e partë të cilën e diskutuam, nuk është as pak për të çuditur që një PS dhe një PD me në krye Zotin Rama nga njëra anë dhe Zotin Basha nga ana tjetër mund gjejë një dakordsi fare të lehtë në përfundim të gjithë procesit, sepse pikat janë thuajse të përbashkëta, pra kemi disa propozime që të dyja palët i kanë thuajse të njëjta, dhe nga ana tjetër problematika më e madhe është ajo që lidhet me sistemin zgjedhor. Sistemi zgjedhor pastaj është kërkesë e partive të vogla. Ka qenë gjithmonë kërkesë e partive të vogla dhe mbetet për të parë nëse Zoti Basha do ta marrë këtë herë përgjegjësinë dhe do të mbështesë kërkesat e partive të vogla, apo do të futet atje me Zotin Rama, si që kujtoni 17 majnë e pamësën, dhe do të mbyllë një marveshje si që intereson ati personalisht, apo ati rrethin gush që përfaqëson Partinë Demokratike të Vulës. Sepse mos harroni, në tryezën e reformës zgjedhore, mungojnë dhe 500.000 vota që janë të Partisë Demokratike të Rithemelimit. Zoti Ojtë Bashi, ose përfaqësuesi i Rithemelimit, deri më tani nuk është as pak pjesë e tryezës së reformës zgjedhore.